Zonja dhe zotrin ju përshëndes në këte edicion informativ do të ndishtë. Gjurejtje dhe të papranueshme i ka cilësuar këllëgja akuzat e Sali Berishës dhe opozitës të tin dhe gjyqtarve të apelit që morën vendimin për vullën e Partisë Demokratike që i mbeti Ali Behaj. Një nga shqetësimet në takimet e ambasadores Kim me Gjiknurin Metën dhe Ali Behajin për zgjedhjet vendore të 14 majit kishte të bënte me pastërtinë e figurës së kandidatit. Qeveria shpallë si objektiv ta bëjë Shqipërinë kampione të Ballkanit në turizëm për vitin 2030. Kryeministri Rama e ka ndarë këtë perspektivë gjatë një takimi në Berlin me përfaqësues të operatorëve dhe agjencive të njohura turistike në Gjermani. Para ambjenteve të SPAK, Zamira Durda përsëriti thirrjen e saj për drejtësi për vdekjen e të birit në shpërthimet e Gërdecit. Seanca e radhës në ngarkim të ish-ministrit Fatmir Mediu u shty sepse mungonin prokurorët. Bordi i Transparencës ka publikuar çmimet e reja për karburantet që prej ditës së sotme. Ndryshim ka Marsi është ditë e zakonshme pune për të, pasi me pagën modeste që merr duhet të rrisë 5 fëmijët e saj.